Për replikë, zonjë, kërkova fjalën për replikë. A mund ta mbaroj? Po me kë e bëni replikën? Me kë e keni replikën? A ishit këtu ju pak më parë? Askush nuk ju përmendi me emër. Ju lutem, më keni kërkuar fjalën për procedurë. Ju lutem. Po, zotit Balliu fjalën për procedurë. Procedurë. Neni 50, zonjë, thotë: nëse i referohesh dhe i shtrembëron fjalët deputetit, duhet t'i jepet e drejta për replikë. Lexojeni nenin. Neni 50 është. Tani, zotin Balla dua ta falënderoj që më në fund një deputet i Partisë Socialiste i pohoi organizimet që kanë kryer kundër bombardimeve të NATO-s në Serbi. Po, zoti Balliu, ju e bëni këtë për të më vënë mua në vështirësi, sepse e kërkoni fjalën për procedurë. A mund të na lini të flasim, ç'është më kjo? Po jo, po s'ka lidhje jo, fare kjo me procedurën. Lexoje nenin, lexoje nenin, të dhashë nenin, zonjë, për procedurë të ngrita nenin 50. Kam të drejtën. Nuk ju ka përmendur, përveç faktit që ju ndërhytë kur po fliste zoti. Atëherë, janë depozituar pyetje për Komisionerin nga deputeti.